Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kuzhinën time. Me qënë se jemi në fund të stinës së verës, unë vendosa që edhe këtë herë për ju të sjell një recet për përgatitjen e turshive të kastravecit apo trangujve, siç quhen ndryshe. Për këtë recet unë kam përdorur afërsisht 1 kg kastraveca, jo shumë të mëdhenj. Fillimisht në një vazo normale kam vendosur në fund të saj disa gjethe rushi. Mund të përdorni gjethet e rushit të konservuara për dolma. Pasi kastravecat i keni pastruar, do t'ju heqim shumë pak majën dhe fundin e tyre. Më pas, në fund të vazos, do të shtojmë një thelp i hudhër të prerë, gjethe dafine dhe piper të zi. Më pas i vendosim njëri pas tjetrit në vazo, duke mos lënë shumë hapësirë mes tyre. U hedhim kastravecave një lugë gjelle krip dhe gjysmë luge me sheqer. Nëse dëshironi, mund t'i shtoni më shumë sheqer apo krip. Për një vazo 1 kg, unë kam përdorur një filxhan kafeje ose 100 ml me uthull të bardhë ose çfarë do uthulli që keni. Më pas kastraveca do t'i mbushim me ujë deri afër grykës së vazos. Ujin me të cilin do të mbushim vazot, duhet që ta keni valuar që më parë dhe më pas do ta lëmë që të ftohet plotësisht, në mënyrë që kur të mbushim vazot, uji duhet të jetë i ftohtë. Në fund fare, do të shtojmë sërish hudhër, gjethe dafine dhe piper të zi dhe do t'i mbulojmë kastravecat sërish me gjethe rushi. Në këtë mënyrë, kastravecat do të ruhen edhe më mirë. Vazot do t'i mbyllim me kapak dhe më pas do t'i vendosim në një tenxhere ku do të hedhim ujë të ftohtë, do t'i lëmë në zjarr derisa uji të krijojë bulzat e para të vlimit. Pra në momentin që do të shikoni që uji sapo ka nisur që të marrë val, por pa e lënë që të valojë plotësisht, atëherë do ta fikim sopën dhe me kujdes do të largojmë tenxheren nga zjarri dhe do e lëmë disa minuta që të ftohet. Më pas do të largojmë vazot nga uji edhe do t'i mbulojmë me një pecet kuzhine. Vazot do t'i lëmë në këtë mënyrë derisa të ftohen plotësisht. Në fund fare, vazot do t'i vendosim në një dollap të errët dhe të freskët dhe i keni gati për dimër. Unë ju siguroj që kjo është recet që nuk dështon asnjëherë, pasi familja ime e përgatit pothuajse çdo vit në këtë mënyrë. Unë shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer receta që unë kisha përgatitur për ju. Ju lutem, nëse ju pëlqejnë recetat e mia, mos harroni që të bëni like apo subscribe kanalin tim. Bashkë do të dëgjohemi sërish në video të tjera. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.